Plazh privat, pishinë private dhe një apartament me pamje deti. Të gjitha këto facilitete ua mundëson në një ky apartament me sipërfaqe 91 metër katror, i vendosur në Golden Residence, në një nga objektet më të kërkuara. Ofrojmë këtë apartament me tipologji 2+1. Dy dhoma gjumi, dy tualete, sallon kuzhinë dhe po ashtu një balkon me pamje nga deti. Ky është ambienti dedikuar për dhomën e ndenjes dhe kuzhinën. Ky është korridori që na jep aksesin për në dy dhomat e gjumit dhe në tualetin kryesor të apartamentit. Kjo është njëra prej dhomave të gjumit dhe ky është ambienti i dhomës kryesore të gjumit. Ky ambient dhe pjesa e tualetit privat të dhomës. Por ambienti i dhomës së ndenjes dhe po ashtu kjo dhomë gjumi kanë dalje në verandën kryesore. Kjo është pamja e detit që ju mundësohet nga ky apartament, i cili dua të theksoj që është nga të paktët në Sarandë, të cilët kanë dhe plazhin privat, po ashtu edhe pishinën private, në të cilën të gjithë rezidentët kanë akses dhe kanë prioritet.